kemi që të prodhojmë armë dhe municione. Ore, kryeministri ka 12 vjetë që është atyre. Armë dhe municionet kanë dalë të shi, sepse edhe u bilës po të them, nuk jam edhe kundër. Edhe për të negojave të momentit. Prit, nuk jam kundër unë. As armë, as municione. Ka prodhu Shqipëria. Armë dhe municione do ishe shumë i lumtur prodhonte. Se dhe atje duen inxinjere, duhet teknologjia, avancime, atë gjithë shka si gjithë keqë. Po unë kam idenë që kryeministri këtë mbyllë në rrafshje e propagandës para zgjedhore. Se këtu ka qenë kryeministri 12 vjetë. Ore ne kemi taks për hotelet, 6%. I hoqëm dhe i taks tjetër vetëm për brandit. Po pse s'bën 6% i sektore industriale, që lekët shkojnë ke industria. Unë ngop ma turizmit është, s'ka nevoj t'i bësh këto favore, se bëhet dhe vetë në i farë mënyre. Prandaj për dhe kjo është e para. Industrializimi, tjetër çfarë? Bujqësia, që është rënu fare gjatë saj periudhë. Numri i krerëve është për gjysë toka, gjithsej 240 hektar tokë punohen. Bujqësia në fakt nuk keni të vetmit që keni në fokus. Jo, ma kemi kokë, po ju them mund vetmit se ne kemi vetmit, jo se të dumë t'jem original. Unë nuk jam për këtyre që thonë na vodhen programin. Unë ku ta gjejt ma vjedhin programin. Ta marrin këto të mbdhejt edhe ta bëjnë. Në që ose du ta amplifikone seriosisht në praktikë? Seriosisht, ja, këtë seriosisht, po më leta, them unë seriosisht. Edhe besoj që më dëgjojnë ato që marrin vesh ka kjo punë. Atje e kuptoti, se po them gjërat që i thotë njëri që ka punu gjithë jetën. Kuptoti. Edhe po i them bujqësia. Bujqësia jo punojshim 600.000 hektar tokë, sot punojshim 220. Edhe importojmë pothuajse çdo gjë. Ka disa grupe ekselencë që eksportohen, disa shumë raport i vogël. Përgjithësia raporti bilancit tregtar për ushqimor është përkeqësuar. Është përkeqësuar gjatë gjithë këtyre viteve dhe një nga këto treguesit e vegjël, jo e vegjël, por shumë të rëndësishëm. Po numerikisht mund të jetë i vogël. Është kjo orë që ndodhi me mishe, me aku, sepse në këtë babzi për të marrë çdo gjë nga jashtë me çmimet më të ulta për t'i futur Shqipëri. Jo vetëm ajo është 1%, është maja Asbergut që ka dalë, sepse gjithë piramida ushqimore është e tillë. I ke hyrë në një supermerkat, edhe shifi datën e skadencës ushqime. Pothuajse të gjitha janë afër asaj fundit. Prandaj po them, bujqësinë çfarë mendojmë ne, edhe unë, me që formalisht pak e drejtoj koalicion. Ne gjykojmë gjalli më i madh që ka bujqësia është përqendrimi i parcelës bujqësore, nuk bëhet me 1.2 hektar. Mi po ne kemi dështu me ligjin e pronave me pasho. Ne nga ana administrative kemi dështu se kjo me zorë nuk bëhet ma, këto kooperativa s'bën edhe i herë tjetër. Kështu që ne kam bet vetëm një element stimulus, një lloj incentive financiare. Edhe ne kemi bë gati që t'jetë një skem e përgjithshme, e përvitshme, se kjo është halli më i madh që kanë bujqit. A kanë akses në financë, apo jo? Se ndryshimi nga bujku në fermer është kjo. A ke akses ke financët? A mund të marrësh ti kredi në bankë? A mund të bësh biznesi bujqësor, fitin prurë, si që është biznesi ndërtimit i kësaj dhe asaj, se ndryshën nuk qëndron si biznes, qëndron si dëshirë. Edhe ne kemi menduar që kush bie 10 hektar tokë, atje, në viti marrë 100.000 euro kredi. Po jo prej shtetit, jo prej ministrisë, jo më AZBR. Sepse prodhon korrupsion, prodhon burokraci. Atër cila është formula që eviton korrupsion? Formula është kjo. Atë subvencion që jep shtetit në për këto formula, t'ja japi bankave që t'jenë aksesibël banka kreditit. Bëjt zero interesi. Marë unë për sipër për 100 interes. Qofse shteti shqiptar dhe fuzi 100 milion që vit, bankat e Shqipërisë mund t'japin deri 1.2 miliard. Pra futja e shtetit si garantor për këto kredi. Si garantor për këtë punë, pastaj ta formalizojmë bujqësinë, se dini që të marrë kredi, do shkoj të regjistrohet ke kompania sigurime, do regjistrohet ke tatimet. Ta thashë regjimin e pronësisë tokës ne i themi, o bjerë si tokë babës me letrat tuja, o bjerë si shoqëria aksionere duke u puq disa, o bjerë si njeri që e ke marrë me qerat paktën për 5 vjetë sa shtërjet kulturat bujqësore. Dhe jam e sigur që në brenda i dekade Shqipëria nuk do ketë më të njëjtën hartë parcelët bujqësore. Se parcela bujqësore në bujqësi nuk është thjesht si përfaqe ekonomike, është njësi teknologjike, është ekonomike, është edhe formë pronësie në i farë mënyrë. Se ne do t'i pranojmë të tre formë. Do me thënë, brenda programit tonë ka ide e fundit fare, po zbreske një sociale. Me që semi industrializimi, bujqësia dhe? Ja po të themi, kemi sociale ndash për pensionet, po nuk po e zjasë, mos që t'i lej vënd dhe kolegë,
Ne në ka shku në mend një gjë dhe që besoj që kanë bërë shumë vende tjera të Europës. Gratë e Shqipërisë dhe vajzat e Shqipërisë, t'i japim një shans, një mundësi të madhe. Punojnë 6 orë një javë. Nga ana ekonomike, as rrogat publike s'humin kur gjë, as në biznesin privat, se nuk besoj se ka sektor në të cilën punohet më shumë se 6 orë. Pra diskriminim pozitiv për gratë dhe vajzat 6 orë në ditë. Po, se nuk është pozitiv, i rikthehet kjo ekonomisë shqiptare. I rikthehet me shërbime më të mira nga kopshet e keqarë, se kemi kohë më të lirë për të marrë. I rikthehet në edukim në fëmijëve, i rikthehet në jetën e grave, se kanë drejtë edhe ato të jetojnë, vishën, dalin, ku e diun. Kështu që 2 orë që humbë ekonomia shqiptare në ditë, do me thënë, për gratë java të jetë 30 orë, e kanë eksperimentuar shumë shtetet. Nuk humbët asnjë gjë. Sa atje ku është ke privati, rendimenti i punës më shumë se 6 orë nuk shkon, biles është më e ulët, 4.7. Atje, kështu që nuk humbë gjë. Nga administrata publike është po e njëjta rrok. Është një favor i madh që i bëhet pasaj çifteve të reja. Është edhe një lloj incentivi, një lloj shtytje që të mos largohemi ka Shqipëria, se kemi ca favore këtu, kemi ca lehtësira. Edhe kjo është një thirrje që i bëj grave, se aty ka element sa duhet, pastaj po të zbresim këtë krimat po humor me teknikalitet. Për shembull njerëzit nuk e dinë që të gjithë vajzat dhe gratë që kanë bërë shkollë mbas vitit 71 sistem pensioneve nuk i njihet më e drejta për vjetërsi pune.